Prej Shqipnisë, kogja po më qojnë barsoleta, disa pi përkthej, pi bëjnë në dialekt Kosovës, që me tinglu për neve. Kujna pi bëni telefon? Kujna? Ku do profesora që në të poshtër. Kujna i bëni? A di kujna pi sigurimit, aty në klanit, a 2 metra. Ani për shabatën, fal! Lajmëromë! Lajmëromë! Po s'ja qinjonë në asë gjirimet, asë kujna e E nali. Po, e nali këtë. Nani ka mirë. A që shkona një i vogël. E, një usta, do me thonë një mjeshtër, e ka pas një punëtor Loni, i vogël. Edhe do thotë, Loni, me 100 lek, edhe shko bli djath. Edhe Loni i merr 100 lek për me shku me bli djath. Rrugës, Dilja. Tash qysh ka mujtë me pas emnin që kjo Dilja, Fadile, se Dija ka emën. A ka të femnave? Ha? Nadile. Nadile, më se Dile, Patris. Ti pol. Nadire, Dile, s'shkon. Me në tërë që të jashtë? Edhe. Sigurimi. Edhe Dilja. Ku po shkon Loni me ble djath? Jashtë 100 lek, se e ki po thmija i mojnë pare që të tutën më zbjupën. Thot, a do mi fitu edhe 100 lek tjera? Aj po, qysh, mësh me dit ku e kom pidhin, për para mrapa. Ma tha, dile mërë për para o pidhi, ajo fustanin vrap, tha që ku o mrapa. Edhe ja merë 100 lek, dilja. Kopilic. Kthehet kë, ku o djathi, Loni? Tha, jo, tha, më hupën lekët rrugës. Merë edhe 100 lek, shko blena djath. Qysh mi hup? Shkon kjo apet aja dilja. Ha, Loni, ik, ik, ik ti, se mi more. A don me i dyfishu ato? Se tash e ki shumë të letë. Aj, po. Ku e ka pidhin dilja? Tha mrapa. Tash e mrapa, sa dhe po mrapa. Ajo, vat. E, o nonja, qifsha e mërë. Në dyqan kthehet. Ha! Qa bu i hupe prapa? Tha, deri sa të ze ven, pidhi dilës, djath qëtu nuk ka. Fërca nej, fërca nera. Që kjo ku ka konë gjaja që e ka ju të që Bajram, se pasha zotin. Njoni të munu me nëzoni femën, Anej, knej, fërca, mërca, ajo të e lujt pak Hoxhenicën. Edhe të kalu ka moteli me kerr, ky me atë femrën, ajo, e ka dole, tha se qëtu e ki një grup. Mi pas ka ditë kreta me grup. Jo, mër, jo, mër, jo. Po shkon njona te gjinekologu. Është gjinekologu dentist i pjedhit. Seriozisht e kam. Më fal, a je gjinekologu? Se deshta me bo një kontroll, ama ajo copë. Aj, jo, tha teknik jam, tha vish, mu i mja shu, tha një sy, s'ka problem. Si për kerr, me të qysha, atë, kër shkon, atë, jo, tha, unë e maj, po tha, mu i mja shu një sy, se nashta s'është naj problem shumë i madh. E, tha, pasi që bëri dush, tha, vike vërdall lakuriq në për shtëpi. Pja bën gruja. Se burri, adin të bo tëshë, të sill në për shpi, adin të qenë kështë, kishën adin, për nënë, në shpi tem, sill në cullak. Ajo, o, tha, më sheli perde, tha, mbylli perde, tha se menojnë kojshi që e martu vetëm për lek. A kuptu që to, ha? Që shkesh Patrisi i pori kështë e kuptova ne. E ajnë çka ka dash me thonë? Ha? Bravo, Patris! Po dhe, me post, ma, thot njëri kojshia, ne ke po ai me një të vëgël që të sinë dhe përshve, më sheli perdet burri jam, se menojnë që të ku martu veç për lek. A unë në fillim se kum ditë që kiti lek. Tha, dje tha ja u qova, tha, 25 njerëzve një mesazh në telefon. A muni me më thirë se më ka hupë telefoni? Tha 8.25 tha më kanë thirë. Tha duna me ndru shoqnin. Po te, ti shkrum pi numrit tënë, a muni me ma cingru se tha më ka hupë telefoni 8.25 të tha, ketë po dalë. Ama me Ramazan jo kom, me Ramazan. E, a ti kush ma ka qu që të vitë? Që që pa temrin aj? Ai Gjakovari. Arti, a? Arti, a? Arti, arti, po, tash, ju ka rritë menja. U bo pjesë e emisionit. Ama po, ama veç ka 600 euro jem tu ja marrë n'javë. Robi shqiptari, tha italiani dhe gjermani po shtyhen cili për zënë murin e Berlinit me kerr. Tha gjermani me një BMW 7 që a bam, kurgjë hiç. Italiani me një, me një kësi, si, një Alfa Romeo si të lirakët. Jo, po të banes. Bam! Kurgjë hiç. Shqiptari tha na kerr s'bojna edhe pe merr një asi fiqe, a din, të këneshit asi Fiat i vogël, fiq. Bam! Kejt muri i Berlinit, mëre, me gjithë murin kinez atje të rrëzu. Qysh, mëre, po hiç po dojna me dit, kur e qelin mrapa, ai maqinën mrapa e ka, fiqa. Kur e qelin përpara, dy shqiptarë, dy krymadh, qështu në gepek aty. Se po keshni, kjo s'është për me kesh. Kjo për me dek të kesh. Krymadha dhe krymadha. Kjo konë edhe, kjo konë edhe në shkollë. Ngule baskinën mur, aty në gozhdën me ngul mur, gop, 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 s'u ngul ke, pse? Tha, o vllovi jem, tha. Jo, tha, unë e nguli, tha, gozhdën me kry. A jam susja, hajt, bam, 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 s'po mundet. Tha, s'po mujshe, o, tha, vllovi jem, tha, në klasë tjetër, i pështet për muri.